Unë dhi si profesor i lëvizjes diaspora për Shqipërinë e Lirë dhe ne nuk kemi dëgjuar në asnjë dalje publike ku jemi me votën e diasporëve. Janë 1.6 milion njerëz jo zyrtarisht dhe 1.2 milion zyrtarisht që janë jashtë. Kanë dhe këto vjet e fundit që kanë ikur shumë veta. Ju dhe partia juaj keni thënë që në 2005-ën e keni bërë diasporën temë. Na pëlqen shumë kur bëhet temë, por ne na pëlqen më shumë kur bëhen fakte. Pra, në një linjë me Adriatikun, transparenca është shumë e rëndësishme dhe pa diskutim, ndoshta nuk do ketë kamera live në një debat të tillë, por kur është një debat që na prek të gjithëve, dhe kryesisht ne si diasporë që po kërkojmë me ngulmim votën e diasporës, ne nuk kemi asnjë dieni se ku jemi, përveç citimit Zotit Gjiknuri, që ne ja kemi kaluar KQZ-s. Dhe sot, letrën e dytë, ne ja kemi dërguar KQZ-s specifikisht për t'i ofruar madje ndihmën tonë se ku ne do jemi, çfarë mund të ndihmojmë me këtë problem teknik siç ka ngelur për t'u zgjidhur. Keni bërë letër zyrtare, peticion, çfarë? Keni bërë letër zyrtare dhe ja kemi dërguar dhe Zotit Vasili direkt. Po, e kemi letrën Mariana, të lutem, po. Po, ka ardhur letra. Po e them publikisht. Po po. Letra nuk ka. Sot kemi dërguar mbasdite, kështu që është normale që nuk e keni parë, po ja kemi dërguar në datën 4 maj LSI-s, Juve, dhe nuk kemi marrë asnjë përgjigje nga asnjë nga partitë. Në LSI-s ka arritur asnjë letër se ka bërë një verifikim, pasi e dëgjova pretendim. Dhe zonja Nora Mala i ka bërë verifikimin dhe nuk ka mbritur një letër të tillë, po u them, do në kuptimin dhe në një herë meqense postat e Tiranës nuk funksionojnë më, mundi është më se normale që mund mos ketë ardhur, por ne kemi bërë me atë arsye timi që bërë publike dhe ju kemi. Sot këtë çështë çfarë keni kërkuar? Sipas Zotit Gjiknuri, i është kaluar tema e diasporës, i është kaluar KQZ-s për të zgjidhur teknikalitetet që ka, që ne e dimë që janë shumë të vështira dhe nuk e kuptojmë pse duhet trajtuar ndryshe ato nga një reformë që po bëhet e. Ja ta them unë me saksi që ta dish, sepse kjo pastaj fillon këtu, fillon konfuzion. Por nuk është vetëm pyetja ime, ishte transparenca. Pse nuk kemi ne transparencë?